Mirë se erdhët në magazinën Info Plus të nderuar shikues, do të jemi bashkë edhe sot me lajmet e fundit nga vendi dhe bota. Gjithashtu do të flasim sot për takimin e të dërguarit të BE-s Lajçak me krerët e opozitës. Në studio do të kemi njohësin e zhvillimeve politike Nureddin Ibishi, mirë po fillimisht ju ftoj të ndjekim lajmet. Në ditën e dytë të vizitës në Kosovë, ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka takuar krerët të partive opozitare. Pas takimeve, Lajçak është shprehur optimist se marrëveshja do të kalojë. Ditën e dytë të vizitës në Prishtinë, emisari Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak e nisi në partinë më të madhe opozitare në PDK. Në PDK me rezerva po e shohin planin franco-german, me që si pas tyre, marveshja nuk ka njohje reciproke në qender, por ka asociacion në qender. Vendimi ju në qendrimi final për hipët, pas që ta shohin tekstin final, sepse, shikroni, këto edhe të nene janë shkru me gjutë ambiguitetit konstruktiv të dy kuptimësis që ta bëjnë ma të letë pranushme për pole. Por marveshja reale është aneksi të plani implementimit, te neni në mdje, dhe këtë se ka pojnë dhe askush. Dhe kjo, dhe besoj neni ma i rancishëm, por të morë dhe vendimin final. Me njëherë pas takimit në PDK, Lajçak shkoj në zyrat e AK-s, ku prit nga kryetari saj, Ramush Haradinaj. Ndonë se as këtu nuk pati deklarim për medje, Lajçak la të kuptohet se pas takimit në LDK, do të flasë para medjeve. I'm still not done with meeting the opposition parties. I still go to see the LDK, so it's too early. Okay. Mirë po nga AK, kanë ripërsëritur qëndrimin e tyre pro planit evropian, derisa premtuan edhe votën pro në kuvend. Mendojmë që nuk është detyrimisht përfundimtarja, por është një hap jashtëzakonisht rëndësishëm përpara për Kosovën. Më thon një fjalë huaja thot von mos e jani që perfekt janë qenë armike smirës. Do thon ne e dim çka kishim synuar, ndonë thonë të tjera, por prap ne jemi të bindur si parti politike që rruga përpara për Kosovën hapet seriozisht fuqishëm nëse e mrim këtë marrëveshje. Pas dite, diplomati evropian në takim shkoi edhe te Lumir Abdixhiku i LDK-s. Me të dalë nga takimi i fundit me krerët opozitar, Lajçak u shpre optimist se plani evropian do të kalojë, derisa shtoi se takimet që pati kanë përmbushur qëllimet e tij. I informova për procesin, për pritjet e komunitetit ndërkombëtar, ata shpjeguan qëndrimet e partive të tyre, pra e gjithashtë pjesë e përgatitjeve për takimin e 18 marsit, dhe është shumë e rëndësishme që ata të dëgjojnë nga unë, jo vetëm nga mediet apo në parlament, prandaj për mua këto takime kanë përmbushur qëllimin. Nga LDK nuk pati deklarime për medje pas takimit me të dërguarin special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Mirë po pak më vonë, në një postim në Facebook, Abdixhiku ka shkruar se LDK i e përkrahje procesit të dialogut me ndërmjetësim të BE-s dhe SBA-s. Abdixhiku po ashtu tha se LDK ripërsërit se Kosovës i duhet një marveshje e përqëndruar të njohja e ndërsjel, dhe se as një marveshje tjetër nuk garanton normalizim të mardhënjeve Kosovë-Serbi. Papunësia, varfëria dhe çmimet e furnizimeve esenciale janë perceptuar si tri problemet kryesore në Kosovë, tregojnë rezultatet e programit të kombeve të bashkuara për zhvillim në Kosovë, i cili ka publikuar edicionin e 23 të përmbledhjes Pulsi Publik. Sipas anketës, niveli i kënaqshmërisë me punën e kryeministrit ka rënje për 7.7% nga prilli i vitit 2022, ku ishte 52.6%. Kënaqëmëria me punën e kuvendit ka vlerën prej 39.1%, ndërsa kënaqëmëria me kryetarën e kuvendit është 50.8%, krahasuar me 54.4% sa ishte në prilin e vitit të kaluar. Niveli i kënaqëmëris me presidenten ka vlerën prej 56.8%, krahasuar me 58.4% sa ishte në prilin e vitit 2022. Ulje pati edhe në shkallën e kënaqëmëris me gjykatat dhe zyrën e krye prokurorit. Gjithsej, 31.2% e të anketuarve besojnë se vota e tyre mund të sjellë ndryshime, ndërsa 69% do të votonin nëse zgjedhjet qendrore do të zhvilloheshin së shpejti.
Në studio tashmë kemi zotin Nureddin Ibishi me të cilin do të flasim për vizitën e të dërguarit të posaçëm të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, takimet me krerët institucional dhe partit opozitare. Zoti Ibishi, mirë se erdhe në studion e Infoplusit. Mirë se gjeje, dona dhe përshëndetje gjithë të leshkuzë të rëthikas. Lajçak tash e dy ditë po qëndron në Kosovë, është par optimist sa i përket marveshjes Kosovë-Serbi, a këja i dhamë pështetje marveshjes, gjithashtu pam një LDK që sot mazdite veç tha që po e mbështet këtë marveshje, mirë po pam një Parti Demokratike të Kosovës që tha që nuk e mbështet marveshje në mes Kosovës dhe Serbis pa njohje reciproke. Si i keni parë gjithë këto zhvillime, sidomos këto dy dit të vizitës Lajçakut? Po sëndrimit të LDK, dhe si kreve të LDK-s kanë qenë pragmatike, që nga filimi i bisedime, atërë kur është biseduve lidhur me një marveshjen franco-gjermane, më ndihë u konvertuar në si marveshje europiane mes Kosovës dhe Serbis. Edhe gjdo herë, sidomos, bërësitja plot vjen kur shtetë bashkuar të Amerikës bëhen pjesë e një procesi, pasi që realisht e europian asë njësë që s'ka mujtë mi adalë. Unë e prasirë të qova më pra një dokumentar lidhur me zhvillimet për Daytonin, pra marveshjes për Bosnë-Hercegovinë, edhe ka qenë, po mështisht e Amerika në dërmjesuse, në këtë sigurit bashkimi Europian du të shtojke në gjithë këtë proces. Edhe këtu të plani Franco-Gjerman, thoni që shtetë të bashkuarat Amerikës kanë luajtur rolin këtë që të arrihet derit tek kjo pikë dhe të shohim një përfaqësues të bashkimit Europian që shprej optimizëm saj përket 18 marsit që do të mbahet takimi tre palësh në ohër të Macedonisë së Veriut? Po mendoj se qëndrimet është dashë t'i shprehë më herët, tash jemi para një akti të kryer, them, pra në ohër mendoj se do të nënshkruhet marrëveshja, domthonë është definitivisht një momentum. Mund të ndodhë gjithçka e papritur, serbët çdo herë kanë luajtur një rol destruktiv edhe marrëveshjet e mëhershme duke kurzuar, mirë po në momentin e fundit janë detyruar të nënshkruajnë. Tash po lidhet me çështjen e mahershme, si kurse kanë qenë marveshjet e dështuara, pas që ata janë shumë të kujdesshëm tash mos dështuin edhe një herë, mos në shkrimi që kushtoj me çfarë ka kushtue në kaluar në afërt, mendoj që ata do të jenë një prej atyre që do t'i miratojnë gjithëto. Pra atërës një sërbe ka qenë jashtëzakonshëm i këtë kohë, edhe në aspektin diplomatisë më është ndaj krerve, apo përfasu të bashkimit Europian, edhe zotit Borrell edhe Lajçak, por edhe të shtetë bashkurat Amerikës, në mos ku ka të bëjë me asociacionin. Mendoj që qëndrimi së dhe pak i unifikuar edhe pozit-opozit dhe duke përjashtuar PDK-n e cila po luan edhe një qëndrim, një parti opozitare dhe në momentin e caktuar, pasi që mendoj që data do të bëjnë atë, pasi që realisht ajo nuk është kërkue një njohje reciproke, ashtu që fare pretendon PDK-ja në këtë marveshje, pasi edhe marveshje të më hershme, pasi që Serbia është dojë ka refuzu këtë. Mirë po, realiteti është që jemi para një akti të kryrë, them. Edhe zotë pyjtë të gati asë një napalë, aje do të servohet ashtu si është, pa ndryshime në aspektin, si kur që parlemroj zoti kryeministër Kurti për parimet e përgjithshme duhet miratuar aty, por realiteti është se marveshja ka marrë një formë them të prerë. Të kryer. Lajçak do qëndroj në Beograd pas Prishtinës të hënën dhe të martën, a i ka paralajmruar vizit në kryeqytetin sërb. Më lejoni, zoti Ibishi, që ta kemi tani një linjë të drejt për drejt me korespondentën ton në Beograd, Ana Mari Repiç. Përshëndetje, Ana, cilat janë reagimet në Beograd para vizitës të dërguarit të Bashkimit Evropian Lajçak dhe normalisht para takimit të 18 marsit në Ohër? Po, para takimit në Ohër, edhe para ardhjes së Lajçakut në Beograd, prezidenti Vučić në një intervist ka deklaruar dhe ka përsëritur në fakt cilat janë vijat kuqe të Beogradit zyrtar dhe këto janë që, si që ka përsëritur ai, që Serbia nuk do të pajtohet për hyrjen e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe nuk do të ketë njohje. Duke thënë se, si që ka deklaruar, nuk do të ketë as kapitulim as dorëzim.
Dhe në këtë kontekst lidhur me vizitën e Lajçakut në Prishtinë, prezidenti serb në fakt ka deklaruar se ai nuk është optimist dhe ai nuk beson se mund të ketë ndonjë progres në ndaj nga vizita e Lajçakut në Prishtinë dhe se sipas tij në fakt kryeministri i Kosovës nuk është i vendosur që të formojë asociacionin që është në fakt kërkesa kryesore e Beogradit zyrtar. Ndërsa lidhur me vizitën dhe pritjet nga vizita e të dërguarit special të Bashkimit Evropian në Beograd, të hënën, Vučić tha se këtë takim në fakt do të jetë një përpjekje për të gjetur një rrugë përpara për normalizimin e marrëdhënieve dhe gjithashtu më herët Vučić tha se në fakt kjo oferta evropiane tani që është në tavolinën negociuese nuk ka lënë hapësirë për negociata dhe për kompromise, por tani në fakt do të mund të krijohet një hapësirë për negociata, për diskutime, për analiza gjatë zbatimit të planit evropian. Ajo që ka po ndodhë në fakt tani para takimit në Ohër, në Serbi, në fakt, janë disa gjëra lidhur me planin evropian. Në një anë kemi opozitën nga radhët e partive të djathta, nacionalistët të cilat tani kanë paralajmëruar edhe një protest më 17 mars, në fakt, që është një ditë para takimit në Ohër, dhe ata kanë deklaruar se do të kundërshtojnë në fakt planin evropian dhe si pas tyre është një plan që është në kundërshtim me kushtetutën e Serbisë. Gjithashtu këto partit, këto dit janë duke kërkuar edhe kërkojnë dorëheqjen e prezidentit Vučić, sepse ka pranuar këtë plan. Gjithashtu janë duke kërkuar edhe debate publike lidhur me këtë, mirë po edhe një po kërkojnë edhe një seancë jashtëzakonshme të kuvendit të Serbisë lidhur me planin evropian. Në anën tjetër, përfaqësues të institucioneve në fakt tregojnë se nuk ka nevojë për që të vazhdojnë diskutimet lidhur me planin evropian sepse presidenti i Serbisë veç një herë ishte në parlamentin dhe ka diskutuar këtë çështje dhe tani nuk ka më nevojë që të diskutohet sepse është plani që në fakt Evropa e ka miratuar dhe tani vetëm duhet të zbatohet dhe ky është edhe qëndrimi tani pjesën tjetër e shoqërisë opozitës pro-evropiane e cila në fakt tregon që ndoshta plani nuk është më i mirë për Serbinë, mirë po është plani i Bashkimit Evropian dhe se tani duhet të zbatohet. Dhe si pjesa e tjetër janë në fakt analistet, janë ekspertët të cilët tani mendojnë se po fillon procesi, nuk ka marrë fundin tani, veç fillon dhe që ndoshta do të marrë pak kohë dhe tani çështja është tek zbatimi i marrëveshjes, ajo që ka në fakt ka pritje të analistëve në Serbi është që ndoshta nuk do të ketë ndonjë nënshkrim. Mirë po, ajo që ka mendohet është se mund të ketë një loj dakordimit publik për marrëveshjen që është në tavolin, dhe se nuk dihet se si do të vendoset tani për planin e implementimit, duke vlerësuar se ndoshta temat të cilat janë në kuadrë të planit implementimit, tani do të jenë edhe temat për negociatat në vazhdim. Dhe kjo është ajo që ka në fakt po ndodhë në Serbi, në prag të takimit në Ohër si dhe në prag të vizitës së Lajçakut. Ana, edhe në Prishtinë kemi pasur refuzim nga ana e opozitës sa i përket marrëveshjes në mes të Kosovës dhe Serbisë, mirë po me njëherë pas takimeve që sot ndodhen me opozitën me bashkë me Lajçakun, kemi dy parti opozitare, edhe AAK-ja, por edhe LDK-ja, që e mbështetën publikisht këtë marrëveshje. Ndoshta ana është herë të flasim edhe për opozitën në Serbisë, sepse pas takimit të hënën dhe të martën që Lajçak do të zhvillojnë në Serbinë, ndoshta do të arrinë ta bindë edhe opozitën atje që ta mbështesë këtë marrëveshje. Një pjesë e opozitës pro-evropiane veç e ka mbështetur këtë marrëveshje, mirë po ajo që ka mbetur është ajo opozita që është nga radhët e partive të djathta, të cilët
fakt nuk besoj që mund të arrihet ndonjë marrëveshje lidhur me propozimin evropian. Ana, faleminderit që solle gjithë këtë analizë nga Beogradi në prag të vizitës përfaqësuesit të BE-s Lajçak dhe gjithashtu në prag të takimit të 18 marsit. Zoti Bishi, e pam një, e dëgjuam një analizë nga Beogradi të kolegës Ana Mari Repić, atje po kërkohet dorëheqja e prezidentit Vučić, gjithashtu analistët në Serbi po thonë që mund të mos kemi një nënshkrim të marrëveshjes me datën 18, mirë po një dakordim publik sa i përket kësaj marrëveshje. Po tash po kthehem pras në marrëveshjen e Daytonit, një palë se ka në shku fare, atë po e ka miratuar kështu, them gojarisht, ka qenë pala kroate. Kështu që sot të mos dosh më të nënshkruhet, pra, po përgjithë ajo të pranohet si e tillë nga autoritetet, pra në këtë rast presidenti i Serbisë Vučić edhe kryeministri Kurti, edhe mandej të kalojë procedura të tjera që them sekundare po terciare në aspektin e miratimit në parlament, e ku ta dijon që janë çështje procedurale më shumë për në vazhdim. Vija të kuqe nuk ka këtë dokument vija të kuqe që fare pretendon presidenti i Serbisë Vučić. Pra, këtë dokument është ashtu që fare është edhe nuk do të ketë asë një ndryshim. Pra, mendoj, a i dhjenë që ka pretendon gjithë këtë edhe duke mundu që dhere asociacionin të fut para këtë dokumenti. Dhe mund, për këtë nuk të bisedohet në orë për asociacionin. Do të jetë asociacionin veshën kodër të përgjithisht dokumentit që është përfshimi, po asesi të ipët për parësi, apo kusht që një miratim para prak, para marveshjet. Kjo summit, apo kjo mbledhje, s'po të shuj summit, pasi që kjo është një takim i nivellit lartë në Ohër, do të shuj të them si final, edhe nuk do të ke kurfar kalkulimi, apo mundësie, apo kurzimi që qoftë për njënës, apo tjetërës palë. Edhe për këtë arsye, edhe kjo është ka tharë e prengesës për të Kosovës, për antasin në kombët e bashkuara. Po, pikrështë të kjo pika desha të ndalën. E logaritështë të ndonë si të veçantë, jashtë atë disto pikave të kuqe që a i përashtronë. Edhe është një fatkesie modhe që në Serbi, jo vëtë në partijës të ekstreme djathë, apo cilët jënë vu kondër, apo i ka kënë loj vëshishi me qëllim që të tjavu paracet të Europianve dhe si të bashkurat Amerikës, e qëfar ekstreme është ka në parlamente dhe si parti politike, dhe pozit-opozit, por një formë do në të ashtutoj vetën se kjo është si politikan një moderuar. Edhe është një fatkesie modhe që edhe partijës, ku partija Gjebë dhe tjera, sa e në ekstreme, nga një përtej partive ekstreme djatha. Për këtë arsye, mendoj që gjithë kjo do të ketë mundësi për një kalkulim, gjithësisht diskutim, kurzim, ndryshimi dokumentit. Dokumentit është ai çfarë është, edhe ai do të miratohet pra nga dyja palë, qoftë me nënshkrim apo me miratim tan formal. Po, Vučić kishte përmendur që Serbia në asnjë formë nuk do të pajtohet që mos ta pengoj Kosovën në për aplikim në organizata ndërkombëtare dhe nuk do të anjo Kosovën. Në anën tjetër, kishtë thënë që Kurti dhe Lajçak nuk janë të vendosur saj përket krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. E në dokumentin e ri të paraqitur me datën 27 shkurt në tavolinën në Bruxelles, është janë para parë këto me planin Franco-German. Mendojnë që Vučić kësaj herë do të bindet nga zoti Lajçak që mos pengohet Kosova për antarësim në organizata ndërkombëtare, dhe është një çështje shumë e rëndësi tek krijimi i asociacionit është ndërruar, është tashmë po quhet vetë menaxhimi i komunave. A i bjen kjo që në të shprehjen popullore jo buka po kulaqe? Po, sigurisht, ata dhe ndryshojnë, sështë në nësi shumë, që ka thoni titulli, dhe si është e mërtimi këti asociacioni, më nësi është që në vitin 2013, kërë bë marveshja, do të kemë parasysht, është bë mira, keshë e alë një do të regonë, kërë në kodët 4 komunave në verijën, futë e 6 komunat në brendit Kosovës. A i kujtohet a i në atë marveshje, në mendoj që është për të diskutuar ajo, kuptim që në kodët asociacionit.
Tash sërbët po kërkojnë që t'jenë vetëm pjesat 4 komunat në veri, pa përfshi edhe pjesën e 6 komunat e tjera, pra nga 10 komunat që me shumit sërbe. Edhe kjo me dojtë që në atë ko është fut në dokument marveshjes edhe ja nuk ka priashtim nga jo. Tash fare do s'jel e ardhmja, në kuptim të asoj pas me ratim se marveshjes që është i për të diskutuar, pasi që realisht kjo është, asociacioni është një pikë në zetë që ka me ngrit një problemet shumë të në Kosovë, në përshohëm për të mirë marveshën e Dejtoni, që fa rezultoj më vonë me një kryenësi të një presidenti ekstrem, pra do diku të Republika Srpska, që realisht po është pengese vazhdushme tash në zbatimin e, pra, e marveshjes tilë, edhe nga njëherë bie gati me kërsnimet për shkëputje. Për këtë arsye do t'jetë kujdeshëm në këtë asociacioni apo çdo tendencë një etnike për kundrasoj marveshjes pra të, apo pakus atisarit, kur shtënë që çdo herë është parimi multietnicitetit në gjitha nivellet, aspekti i drejtave pra bashkësive që do t'implementohen si dhe veçanta, po në kuptimin e multietnik të përfaqësimit në gjitha nivellet, por jo edhe një etnik. Për këtë arsye kjo bie ndeshme me atë. Është çështje pra për cilën me siguri do të ketë debate më vonshme. Tash polimi më tepër me marrëveshjen që mendoj fare nuk do të jetë kusht, megjithëse serb për çdo herë kur kanë bërë probleme edhe në veri, edhe atë asociacionin e kanë pikë apo pikë synimi për krijimin e një Republika Srpske në kuadër të pra të Kosovës. Po, kemi diskutuar, zoti Bishi, edhe në këtë studio, edhe ko më parthaj për këtë krimi të asociacionit edhe trysni, se kemi diskutuar edhe trysnin që ka pasur Kosova, sikur nga bashkimi evropian, por edhe nga shtetë e bashkuarat e Amerikës. Këtë javët e fundit e kemi par edhe një debat në kuvendin e Kosovës, dhe sot jemi në një ditë kur kemi par edhe një opozit që kalshuar pesaj për këtë kësaj marveshje. Po sigurisht, unë mendoj që kjo është dorësht edhe që rritje ma hershme, kur pas, si dhe mos, pasi që gjykata kushtetuese ka dhenë amandamentit në atë marveshje, edhe është dorësht dalit të dilet me një draft, them, nga autoritetet kosovare, me qëllim që pra tjetë shumë i definum qashtja e asociacionit, e përnohet në atë drejtim. Jo tash ne ta marrëm si konservum, ose pi partnerve ton strategjik, apo larkë qoftë edhe nga Serbia, që faraja pretendon të bëjmë e këtë asociacion. Për këtë arsye, mendoj që është pak një mangësi e jona, që mos tam prapoj po akceptoj çështjen pas vendimit gjykatës kryesuese, pra amandamentet që janë bërë, edhe në bazë të bie një draft projekt me cilin ne do të xhem shtekdalje eventuale duke u thirrë në multietnicitet, jo edhe në kreatura multietnike, në një etnike. Po, të vetë menaxhimi i komunave, thamë që edhe opozita kalshu për mirë, po e kemi edhe një kryeministër që si shduket kalshuar pasaj përket nga ajo që Zajednica nuk kalon, tashmë e kemi një vetë menaxhim të komunave me shumicë serbe. Ka pasur këto ditë, zoti Bishi, lloj-lloj zëra që kanë thënë që me këtë marrëveshje, me planin franko-gjerman, Serbia do t'jetë hisedare në Kosovë. Si e keni parë ju gjithë këtë planin franko-gjerman, është kështu apo është ndryshe? Po tash barët, është një fatkesi e madhe qysh edhe nga marrëveshjet e mëhershme, mos them deri te ligjet kur janë zbatuar, zëra kanë pas një dualizëm sistem. Edhe unë shumë i drejtë kësaj marrëveshje. Pra, kur e shef përkthimin, pra qoftë edhe të ligjit, për shembull po e marr ligjin për menaxhimin integruar të kufirit, e lexon në shqip e ka këtë tjetër kuptim. Ndërsa marrëveshja për menaxhimin integruar të kufirit, jo ligji, po marrëveshja, atëherë ka këtë një kuptim tjetër. Aty definohet për shkak të çështja e kufirit shtetëror në versionin shqip është kufi shtetëror. Ndërsa në versionin serbisht është pra kufi administrativ. Edhe këtu unë i droj kësaj, për këtë arsye unë i kisha propozuar kryeministrit se të lexohet edhe versionin në gjuhën serbokroat, serbe tash se mësuesë serbokroate,
edhe si është ai, edhe mendoj përveç versionit autentik që është në gjuhën angleze, pra që mirë si version, të shiqohen edhe këto nuancat mes dy marrëveshjeve që është kjo përfundimtare, se si a janë të harmonizuar në aspektin e kuptimplot, jo në aspektin gjusor, po në aspektin përmbajtësor, për arsye se unë i droj dualizmave në këtë marrëveshje. Çfarë ka ndodhur më herët me marrëveshje? Aha, po thani se që... Ishko si pas shefit, një nësë pale, pale, së tjetë dhe iso, ato, e mandi ka probleme në zbatim. Mandi thot, a interpretuat kështu, apo ashtu, për arsye se mvija trasha, thot, unë e përmena rastin e marrëveshjes për nazimin e integruar të kufin, si kam qenë pjesë e saj, edhe kur e sheh, smush me ta akseptosh se si mundot një marrëveshje të jetë një në gjuhën shqipe, tjetra në gjuhën serbe, tjetë një kuptim krejt tjetër. Unë përmena për shembull aspektin e pra kufirit shtetëror, ku në gjuhën shqipe kufir shtetëror, ndërsa në gjuhën serbe kufi administrativ, që në kuptos të shtetëror. Po thu që mundet me pas edhe... Bila, si, në vjeshtë më falë, është border dhe boundary, që ka dhe... Po thoni që mundet me pas edhe tek marveshja ose te plani franco-gjerman që në Shqip me qenë vetë menagjimi i komunave e në Serbisht me qenë asociacioni? Mundet me pas edhe kësi dualizma, loja? Unë i droj dualizmave, mjë po... Fatmesisht ajo marrëveshja në gjuhën angleze, them, gjuhën, pra, që dhe referohet edhe kushtetut, ndërtit edhe ligjet tona që akceptojnë si edhe ligjet bon, atëherë versioni anglisht do të më shiqohet mirë, ndërsa kë në gjuhën shqipe edhe serbe do shiqohen se çfarë janë ato nuancat e ndryshimit që mund të kenë edhe kuptim shumë të ndryshëm përmbajtësor. Janë disa pika, zoti Ibishi, që po kanë qenë më diskutabile sa i përket këtij planit franco-gjerman. Mirë, po asnjëherë nuk kemi folur se cilat janë të mirat edhe të këqija që Kosova i përfiton në rast se arrihet një dakordim në mes të palëve me datën 18 mars. Dje kemi pasur që liberalizimi i vizave, por a do të ketë diçka konkrete për Kosovën në rast se arrihet kjo marrëveshje? Unë mendoj që përveç kësaj kurthës asociacionit që kam shumë pik ndjeshme apo vit kuqe këto, me dhe që gjitha pika tjera të sjellin një ndryshim pozitiv në Kosovë. Kuptimin, në gjitha aspektet, edhe në aspektin e njohjes të pratë Kosovës, edhe në integrimit të në qonë kohën të bashkuara para organizatën ndërkomtare, edhe në bashkimin e Europian, si të mos ku ka të bëj me antarësimin tonë në shqinë në Europës, po dhe procesit të pra të negocimi për antarësin bashkimin e Europian, mos thëmë edhe për organizatat ndërkomtare, se kur që është Interpoli, shumë në sinë aspektin e sigurisma dhe UNESCO, shumë organizatat tjera që realisht Kosovës i jep një atribut një subjektivitetit pra që se kemi gëzu dhe risat. E kemi pogat shpesh debatit në kombet shkinë e sigurimit kombet bashkura nga njëherë, po mos të njëfshim në situatën, apo të jem një shteti tjetër, vështirë të adalash se Kosova është shtetë në vetë, apo në kodër dikuj tjetër. Për këtë arsye, mendoj që me këtë marrëveshje, Serbia një formë, apo largohet prej ndikimit, apo në ndërhyrjes të, edhe normal, edhe aspekti subjektivitetit të Kosovës, se në të bëj me integrimet, që në bashkimin Europian, po dhe në kodër të bashkura, dhe përgjithisht në njohje, do të avancoj. Do me thonë, plani franco-gjerman edhe me datën 27 shkurt në Bruxelles ka qenë merë ose leje. Si pas gjitha gjasave, po e njëjta motë do tjetë edhe me 18 mars, sepse e kishë mëram e diskutuam që Vučić kishtë dhe thënë që nuk ka hapsirë në këtë plan dhe në këto anekse nuk ka më hapsirë për negociata. Realisht, 18 marsi, o duhet të pranohet ky plan, ose të lihet në mënyrë hipotetike, zoti Ibishi, nuk po e pranojnë as kryeministri Kurti e as prezidenti Vučić këtë planin franco-gjerman. Çka ndodhë? Në më dhe që ajë që nuk e pranohet është Homs. Qovë të dyja partë. Në më dhe që pala Kosovare do të pranoj këtë, pala Serbe do të kalkuloj dhe i momentin e fundit, si ku që kanë dodhë marveshët e maheshme, por mendoj që ajo në fund do të parënë në këtë plan. Nuk ka më
merë ose leje. Ai që nuk e akcepton gjithësisht, nuk e pranon miracion këtë plan, këtë marveshje, mendoj që është humës edhe, edhe realiteti është që ai do të pësoj në vazhdimin asoj, pasi që do të jetë përqëndrime, apo mbështetja ndërkombëtare që shpesh ne kemi hasë në kritikat shumë, ta se të mos kur kemi pasë bëj me do të qëndrime nga një parimore, nga një jo parimore të leadershipit tonë kemësue, qoftë në liberalizim të viza, qoftë edhe në integrime, qoftë edhe në proceset tjera që ne nuk guxojmë më të luajmë me këto letra. A duhet miratohet të ratifikohet në kuvendin e Kosovës në rast se nënshkruhet marveshja? Dhe marë parasysh se një marveshje e tilë është ratifikuar në, në kuvend në vitin 2013, kur është nënshkruar në Bruxelles? Me rëndësi është për edhe për këta bështetësi ndërkombëtar, edhe Bashkimin Evropian, është të Bashkuat Amerikës, po edhe vetë dy palë, me rëndësi është ajo të pranohet si e tilë, ma ndejon këtë çështjet procedurale të zbatimit, pasi që ka shumë çështje duan edhe në parlament, mendoj që unë shpresoj në Kosovë do të kalojë, pasi që realiteti është që numrat janë në bazë deklarimeve të partive politike, edhe në pozitë edhe në opozitë, por edhe në Serbi mendoj që ata do të bëjnë një miratim të tillë. Mande çështje të qeveritare rreth zbatimit marrëveshjes që janë kur ata zbërthehen planet veprimit, gjithasht në ligje edhe në tjera, është që është krejt procedurale, mendoj, apo terciare në krahasim me këtë marrëveshjen e parë. Në këtë marrëveshjen e vitit 2013, mandej në vitin 2015, gjykata kushtetuese dha vrejtje dhe e pamë se cilat nene janë shkelur. Mendon që me këtë planin franko-gjerman dhe nëse dërgohet në kushtetuese, apo ose nëse, a duhet të dërgohet realisht në kushtetuese në rast se miratohet edhe në rast se nënshkruhet një plan i tillë? Jo, mendoj se jo, nuk ka nevojë. Po në marrëveshje tërësi apo pikat e marrëveshjes, te vetë menaxhimi se në atë kohë nuk është dërguar marrëveshja në tërësi, janë dërguar pikat e marrëveshjes. Jo, nëse ajo bjen ndesh me dispozitat e kushtetuese apo ndonjë ligj në fuqi, mund eventualisht, por ndryshe jo. Mendoj se nuk do të ketë nevoj, apo s'do të ketë mundësi. Eventualisht mundet do një për partive, në këtë rast një parti e kim që endet është deklarua, pëse shtof në pas bisedës para prake, mëse ende mendoj që do të ketë bisedime pra negocimit, e mashtu deri në bindje, por mendoj që do të jetë një parti politike që do të kundërshton këtë, apo të ngritë, apo një grup parlamentar, apo një grup deputet që do të shkojnë edhe të ngrisin çështjen në gjykatën kushtetuese. Po, këto, të gjitha këto parti të cilat deri sot e kanë refuzuar këtë plan dhe e kanë kritikuar, të gjitha këto parti kanë qenë në pushtet dhe gjithmonë është folur edhe për këto, kanë biseduar me Serbin, kanë marrë pjesë në negociata, në dialog dhe realisht është ditur se çfarë na pret. Pse tash gjithë kjo kritik ndaj qeverisë saj për këtë këti plani? Kush është pozitë kritikohet së të herë? Apo ndështë kritikohet sepse Zoti Kurti vazhdimisht ka thënë që Zajednica nuk ka lënë dhe nuk do të ketë asociacion. Realisht ata kanë pasë si kauz ardhjën pushtet me gjithat kundërshtim, e tash normal po vinë para një situatë që po miratojnë diçka për cilin ata kanë po buja së të madhe, asë kundërshtime dhe realisht kanë orë pushtet me atë kaus. Dhe për këtë arsye është e drejtë edhe e parti opozitarë të kritikojnë. Ajo ata që këmë gullësirët edhe me mjetë të dhonshme, këni kundërshtuve në parlament edhe me protesta krejtë edhe tash po i pranoni ato. Po, veç tash do t'i bishin nuk është asociacion, tash është vetë menaxhimi i komunave. Po, tash jëndrojme me si dush, në fund vim në të njëjtën, por realiteti është që unë e shumë mjaft të rrezikshme atë në kuptimin çfarë pretendojnë pala serbe, jo vetëm do i dhonë prerogativa të ekzekutive, them ashtu, por edhe në forma tjera çfarë pretendojnë ata, mendoj që ato duhet të mos miratohen ajo formë, mendoj se gjykata kushtetuese ka pru, pra ka gjyku, apo i ka diku 23 amandamente nëse nuk gaboj, edhe mjafton ajo që të jetë bazë për
për krimin e një marveshje lidhur me këtë them, me mërtimin e ri, herë kanë suit, atë s'po du me suit në gjuhën sërbe, sfare, por pra marveshje për asociacionin e komunëve. Edhe Kurti, kryeministri Kurti vazhdimisht ka thënë që nuk do të lejohet krijimi i një asociacioni etnik. Tash, kujt t'i besojmë? T'i besojmë planit, t'i besojmë kryeministrit, t'i besojmë bashkësisë evropiane, kujt t'i besojmë se çka do të ndodhë realisht me komunat me shumicë sërbe në Kosovë? Sepse është ndruar emri, e thatë edhe ju, nga asociacioni tash në vetë menaxhim të komunave dhe realisht nuk e dim ende se si do të implementohet gjithë ky vetë menaxhim i komunave. Tash për më së hyjë pas emisioni është i shkurt dhe me hyjë në elaborim të asaj se çfarë është dorës të draftohet pra një marrëveshje e tillë për autoriteteve të Kosovës dhe më thash pas më vendimit gjykatë kushtetuese. Edhe atëherë shumë lehtë kishë marrë deri te një përfundim, gjithsesi që nuk lejohet një asociacion në baza monoetnike apo një etnike. Kështu që tash mendoj që trusnia ndërkombëtare është shumë direkte, pra pas e marrëveshje me siguri do të ketë një vazhdim të negociatave për këtë asociacion. Edhe mendoj që duhet të gjinët një model që e pamundson aspektin monoetnik, ose po shkojmë duke e ndryshue edhe pakon e atisarit në aspektet e tjera, përfasimit të minoriteteve, qoftë pro kvotës parlament, qoftë edhe kvotës për pushtet qëndrore, dini fort mirë, çfarë është, atë po shkojmë në atë formë. Pra, këtë kjo predikon ndryshimet esenciale që pakon e atisarit ka thonë në parimet në baza multietnike duhet të krijojnë institucionet nivellit qëndror, edhe lokale aty si është përfasimi, apo si janë përfasimi i komuniteteve ndryshme, pra në përtitin lokal. E nëse ne i shkelim këtë, atëherë pak atisarit bije. Flitë krepi një marveshje tjetër, ku në kujtohet që mu ishëm një takim në parlamentin hungare dhe kërkusha deputet, dhe përtke sarë përfasimi një komunitetit rëmë, ta sok ka përfasim të komunitetit rëmë për shambull në parlament, apo ashkali e diska. A i tha s'ka, se cila parti politike nuk ka se ndonë në aspektit etnike, pra e ka numrin bazë, dhe sa ka fitu vota, ashtu, themë përfasimit, pra nuk ka kvota si kur që ka në Kosovë. Pra, ne kemë po standardet më të larta me pakon atisarit, tash po e shkinim pakon atisarit në kuptimin e monoetnik, duke krijuar asociacione që janë baza një etnike. Për këtë arsye, mendoj që këtu do të mendohet mirë, për mos me kriju ato që farë sërbë pretendojnë, pra qeveria sërbe me atë leadershipin e vetë, me qëllim që të krijojnë një çfarë po flitet, një kreaturë sirë.srpska në Bosnjë-Hercegovinë. Ndoshta edhe do të arrihet marrëveshja ose dakordimi në mes të Prishtinës dhe Beogradit, po është më e vështirë implementimi i kësaj marrëveshje në teren, sesa edhe dakordimi për të vunë dy nënshkrime në këtë marrëveshje? Po tash ne po përmendju pra Bosnjë-Hercegovinë si një model jo të mirë. Marrëveshja e Daytonës është shumë e mirë, e ndali luftën në Bosnjë-Hercegovinë, ndali krimet serbe, fatkesisht tash më me folë pëse kanë ata një përfasim edhe, e kanë teritorin asë shumë edhe kanë pushtet, mi po vjen nesër një ekstrem, kryetari i këtje asociacionit komunave, sigur që është tash këtë ras do diku, edhe merë pushtetin e thotu në shkëputem nga, sigur që do diku pretendon nga federata pra e Bosnjë-Hercegovinës, ashtu mund të bëjnë edhe në Kosovë. E për këtë arsye, kjo sjell kokëqarje. Mund mes asaj marrëveshjes bazë edhe çështjet kur fillon ai të zbatohet në praktikë. Pra, rasti tipik është rasti i Bosnjë-Hercegovinës. Unë ndëgjova debatet natën e kaluar në televizionin kroat, ku mu këtë çështje. Ajo është shumë mirë konceptu marrëveshja e Daytonës, mirë po fatkesin praktik vjen një ekstrem
i llojit që është i korruptuar edhe me shumë afera, edhe kërcënuat me shkputje nga bashkangjitja e Serbisë me siguri. Pra, po vetë zoti Bishi vazhdimisht është thënë që në Kosovë nuk do të lejohet bosnjëgëzimi. Po na kështu muim them. A do të besojmë kështu në fjalë? Po, si orator, muim thonë ashtu, mirë, po në flas mes dokumentit edhe praktikës fare ka sjell Bosnia Hercegovina. Për këtë arsye do të jem shumë të kujdesshëm se si konceptohet ky dokument. Edhe ndaja anësh e gjitha nivele, gjitha se mas po akceptoj çështjen e pas vendimit gjykatës kushtetuese, mos me hartu asnjë draft marrëveshje, po vetëm thojmë e refuzojmë. Me refuzim nuk ka. Ai do të krijohet. Mi po çfarë formë do krijohet? Mos presëm sikur që ishte pretendime të rfarë, cek, thot, ne kem bisedojmë, do të bisedojmë edhe me shoqinë civile, edhe në botën akademike, të flasëm edhe me këtë, duke i njëruar qeverinë. E pëse përbjen në situatë, kur na mu e bo draftin, me më e thirë të gjithë, edhe kjo është opcioni i cili i plëson konditat për mos batuve. Jo, ashtu që fare nasilët prej ati, apo mësë shkojmë alavje edhe prej kërkesave sërbe për mjëllën prerogativa ekzekutive këti asociacionit që realisht ata në këtë logarisin, jo tjetë një asociacion pa kompetenca ekzekutive. Po, zoti Bishi, të shojmë se qëfar dhe të ndodhë me 18 mars, normalisht ne jemi këtu për të informuar gjithë publikun se qëfar po ndodhë mirë, po në një pytje farë në fund janë zgjedhjet në pjesën veriore për dy kuvende komunale dhe për komuna, dje lista sërbe dul publikisht të regoj që nuk do të marrë pjesë në këto zgjedhje. E shihni si do të dështojmë prap, apo do të vazhdojnë të mbohen zgjedhjet e prillit në këtë pjesë të vendit? Por që një thash, asë gjithë do të smundet më tej, përveç policia krynë dhe tyrat e veta, edhe këforin në pjesën veriore, mi po, duhet të rikthehen në sektori i sigurisë, në duke përfaqësuar komunitetet gjitha aty. Edhe për këtë, lista sërbska e do të jetë vazhdimësi me kërkesa ekstreme. Edhe mendoj që vetëm një trusni politike, së mos pak sëfaj marrëveshje, do t'i obligoj ata që t'i kthehen realitetit. Mendoj që kjo marrëveshje do të terminon, do të ndryshon sjelljen e tyre në vazhdim. Unë mendoj që zgjedhjet janë shumë afër, për prilli janë shumë shpejt, mund të ketë shtyrje prapë, por mendoj që marrëveshja politike do të vije. Sidomos kur dy palët e dakordojnë këtë dokument. Zoti Bishi, faleminderit që keni qenë pjesë e magazinës Info Plus. Respekt për ju. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar një takim me Fondacionin Gjerman për bashkëpunim. Me kërkesë të qeverisë, IRZ do të fokusohet në luftimin e pastrimit të parave, duke prodhuar kështu rezultate drejt për drejt dhe rekomandime të qarta brenda përpjekjeve për hartim dhe miratim të strategjisë shtetërore kundër korrupsionit deri në fund të vitit 2023. Kryeministri Kurti njoftoi të pranishmit me progresin ekonomik dhe demokratik dhe arritjet në fushën e sundimit të ligjit dhe luftimit të korrupsionit brenda dy viteve të fundit, ai po ashtu përmendi avancimin e kornizës ligjore, duke përfshirë këtu miratimin e pakos së ligjeve kundër korrupsionit, si ai përbyron për konfiskimin e pasurisë pajustifikueshme. Ndërkaq, përfaqësuesit e IRZ-s konfirmuan gatishmërinë e tyre për asistencë dhe bashkëpunim edhe më të thellë me Kosovën. Propozimi për ngritjen e çmimit të energjisë elektrike vlerësohet se do të ndikojë negativisht te qytetari dhe konsumatori. Kryetari i Shoqatës Konsumatorë Selatin Kaçaniku dhe profesori ekonomist Veli Lecaj deklaruan për RTK-n se me ngritjen e çmimit të energjisë elektrike për bizneset me automatizëm ngrihen edhe çmimet e produkteve, ndërsa qytetarët thonë se kjo mënyrë do të varfrojë edhe më tutje shportën dhe do të ndikojë negativisht në buxhetin e tyre ekonomik. Lidhur me ngritjen e çmimit të energjisë elektrike, kanë reaguar edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Deputeti i kësaj partie, Pal Lekaj, ka deklaruar në një konferencë për media se rritja e çmimit të rrymës është lajm shokues për të gjithë qytetarët e Kosovës dhe bizneset. Si është mundur
duke marë parasysh subvencionimet të ndara nga qeveria vitin e kaluar për zbutjen e ndikimit të rritjes e çmimit e energjisë, nuk shihet e arsyshme të ketë rritje të dytë të çmimit dhe aq më pak të ndodhë të ketë rritje në vlerë prej 14%. Madje, ne kemi pritur ulje apo këthim të çmimit të tarifave të vjetra e jo rritja e dytë. Si është mundur që KEKU është në gjendje stabile ku ka eksportuar miliona euro energji dhe nëse kjo energji eksportuar nga KEKU nuk zbërthejet në të mirë të qytetarve? Cila është arsyeja e rritjes së çmimit të energjisë? Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Abdullah Hoti ka vazhduar kritikat ndaj kryeministrit Albin Kurti kësaj radhe për procesin e privatizimit. Sipas tij, mashtrimet po dalin në shesh çdo ditë, pasi më 15 mars është afati për dorëzimin e ofertave për valën e 62 të privatizimit. Ai thotë se për 10 vjet shanin e akuzonin secilin për privatizim e më pa të drejtë. I mashtronin qytetarët se do të vlerësojnë privatizimet dhe se do të themelojnë fondin sovran me asetet të agjensisë së privatizimit. Sa po erdhën në pushtet, privatizimi po vazhdojnë val-val, ka shkruar ndër të tjera Hoti në rrjetin social në Facebook. Vazhdojmë me lajmet nga bota. Disa persona janë vrarë nga të shtënat në një sallë mbledhjesh të dëshmitarve të Jehovajt në qytetin verior gjerman të Hamburgut. Deri më tani nuk dihet motivi i sulmit, ndërsa mendohet se edhe sulmuesi është në mesin e të vdekurve. Policia ka thënë se personi armatosur ka vepruar i vetëm dhe mendohet se ka vdekur. Është ende e paqartë nëse sulmuesi është në mesin e 6 apo 7 viktimave të raportuara nga media gjermane. Ende nuk ka informacion të besueshëm për motivin, ka deklaruar zyrtarët policor. Një numër njerëz i shuplagosën gjithashtu në të shtënat në rrugën Delboge, rreth i Grossborstel të enjtë vonë. Policia thot se në vendngjarje ka gjetur një person të vdekur, për të cilin mendon se mund të ketë qenë autor dhe hetimet po vazhdojnë. Ata u thirrën rreth orës 21:15 me orën lokale të enjtën për të raportuar se ishin qelluar të shtëna në ndërtesë. Oficerët që hynë brenda gjetën njerëz që mund të jenë plagosur nga armët e zjarrit, disa prej tyre për vdekje. Zëdhënësi policisë tha se policia ende nuk i ka identifikuar viktimat dhe puna në vendin e krimit po vazhdon. Të premte në mëngjes, kancelari gjerman Olaf Scholz e përshkroi të shtënat si një akt brutal dhune, duke thënë se mendimet e tij ishin me viktimat dhe të afërmit e tyre. Në një deklarat, komuniteti dëshmitarëve të Jehovajt në Gjermani tha se ishte thellësisht i pikëlluar nga sulmi i tmerrshëm ndaj tarëve të tij në sallën e mbretërisë në Hamburg pas një shërbimi fetar. Mendohet se njerëzit ishin mbledhur ndoshta për një studim biblik kur filluan të shtënat. Banorëve aty pran u është thënë që të mos largohen nga shtëpitë e tyre në mes të operacionit të policisë në vazhdim. Dëshmitarët e Jehovajt janë antarë të një lëvizje fetare me bazë të krishter. Lëvizja u themelua në Shtetet e Bashkuara në fund të shekullit 19 në udhëheqjen e Charles Taze Russell, selia lëvizjes është në New York. Prezidenti Recep Tayyip Erdogan ka shpallur zyrtarisht zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare në Turqi më 14 maj, të cilat konsiderohen si zgjedhjet më të rëndësishme të vendit në 100 vjet. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka thirrur zyrtarisht zgjedhjet parlamentare dhe prezidenciale për 14 maj, një muaj para kohe. Biraz önce anayasamızın Kombi ynë do të votoj për të zgjedhur presidentin dhe deputetët e tij më 14 maj, ka thënë Erdogan në një fjalim pas nënshkrimit të vendimit zgjedhor. Zgjedhjet do të jenë sprova më e madhe e karrierës së tij 20-vjeçare në pushtet dhe do të vendos jo vetëm se kush do ta drejtojë Turqinë, por edhe për mënyrën se si do të qeveriset ajo, se në çfarë drejtimi do të shkojë ekonomia e saj dhe se çfarë roli mund të luajë Turqia për të ndihmuar në konfliktin në Ukrainë dhe lindjen e mesme.
Të hënën alianca kryesore opozitës me 6 parti, emroi Kemal Kılıçdaroğlu, kreu në Partisë Popullore Republikane si kandidatin presidencial për të sfiduar Erdoganin. Sondajet sugjerojnë se rezultatet presidenciale dhe parlamentare do të jenë të ngushta me blokun opozitar që duke të jetë pak në e përsindaj aliancës në pushtet. Bloku është zotuar të ndryshoj shumë nga politikat e Erdoganit për ekonomin, të drejtat civile, marrëdhëniet e jashtme, në ato që shumë i shojnë si zgjedhjet më të rëndësishme në historinë 100-vjeçare të Republikës. Ishin këto të gjitha informacionet dhe materialet e përgatitura për magazinën e sotme. Unë juftoj që edhe më tutje të vazhdoni të shoqëroheni me programet tona në vazhdim. Bashkë do të shihemi të anën. Deri atëherë, mirëmbëjtje.